Doj pas pak qasë që do të mbajmë të informuar në edicionet të radhës. Ndërkohë, ish-komandanti i ushtrisë qirimtare të Kosovës, Shukri Buja, është paraqitur si dëshmitar në seancën e gjykatës speciale në rastin Thashit dhe të tjerët. Buja, bashkë me avokatin e tij, kanë kundështuar prokurorin, lidhur me faktin që Buja ende është si i dyshuar dhe ka rrezik ta inkriminoj veten me dyshminë e tij. Shukri Buja tha se prej vitit 2019, kur është ftuar në Hagë, ka qenë në cilësinë të dyshuarit. Ai tha se prokuroria speciale nuk e ka informuar për akuzat që kishin ndaj tij, përkundër kërkesave të shumta nga ekipi i tij ligjor, të cilët sot thanë se prokuroria e Hagës e ka shkelur ligjin duke zgjatur hetimin mbi 5 vjet ndaj Bujës. Vet Buja tha se ka të drejtën që të mbrohet në heshtje, pasi atij janë paraqitur deklaratat pa datë, teksa speciale tha se asnjë dëshmi e thënë në këtë gjykim nuk do të shfrytëzohet kundër Shukri Bujës.